Një situatë shqetësuese është evidentuar përgjatë aksit rrugor nga fshati Kashbardh në njësinë administrative Karbunare Vogël deri në Fiershegan. Këto janë pamjet e mbërritura në redaksinë e kamerës së televizionit Apollon, ku anët e rrugës janë të mbuluara nga mbeturinat. Problematika nis në kthesën e fshatit Kashbardh, nisja Karbunare Vogël, devijon përgjatë aksit që lidh zonën me fshatin Jeta e Re, Qiflik, Barbullinj e deri në Çukas, në fund të njësisë Fiershegan. Veç fjalë për një aks rrugor të frekuentuar çdo ditë nga 10 mjete, ndërsa mbeturinat janë kthyer në një shqetësim real për banorët dhe drejtuesit e automjeteve. Kamera e televizionit Apollon ka ngritur edhe më herët këtë problematik, por deri më sot nuk ka pasur një reagim konkret për pastrimin e zonës. Përgjegjësia bie mbi dy njësitë administrative, Karbunare Vogël dhe Fiershegan, të cilat kanë dhe punonjës të shërbimit të pastrimit. Banorët kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme, ndërsa mbetet për tu parë se kur do të pastrohet ky aks dhe kush do të mbajë përgjegjësi për situatën e krijuar.